Ta shikojmë realitetin ashtu siç është. Nuk shikoj që ka disponibilitet për të pasur një reformë zgjedhore, domthonë të thellë, që të shërbejë zgjedhjet lira të ndershme. Historia politike. Këtë vullnet të munguar tek politika, krye republikani Fatmir Mediu duket se e ka gjetur tek ndërkombëtarët. Ambasadori amerikane ka përcjell një propozim te grupi i punës për ta konsideruar që është një sistem më miks, që është sistemi danez, që jep mundësi edhe një proporcional kombëtar dhe një proporcional në 10 zona. Propozimi amerikan ka mbërritur në tryezën e grupit të punës së Këshillit Politik, një ditë para se palët të diskutonin ndryshimin e sistemit zgjedhor, duket se me ofrimin alternativës së sistemit të Danimarkës, Shtetet e Bashkuara mbështesin idenë e listave të hapura zgjedhore në Shqipëri. Është sistem pra proporcional, rajonal me lista të hapura, sepse zgjedhësve ju kërkohet që të votojnë duke shprehur preferencën e tyre për kandidatin, për një kandidat. Dhe, si pas ligjit, në qovë se zje si voton vetëm për emrin kandidatit, kjo numërohet edhe si vot për subjektin politik, për partin politike. Dhe logaritja në fund e mandateve, ose njerëzve që të fitojnë mandatet, bëhet në bazë të, duke bajtur në konsiderat, votat preferenciale. Por i shkreu i KQZ-s Krista Shkume thosë se në tryezë palët kanë propozimin e opozitës parlamentare, e cila është shumë pranë sistemi danez. Propozimi i bërë nga një grup deputetësh të opozitës parlamentare, të cilët kanë kërkuar që të votohet në sistemi proporcional me 12 njësi zgjedhore, kështu siç e kemi, por me listat hapura. Në këto 12 njësi zgjedhore, gjithsejt për e tyre të dalin 100 deputet dhe 20 deputet të tjerë të dalin nga një listë kombëtare. Pra është në linja kryesore të saj e njëjtë me sistemin danez. Sugjerimi i SHBA-s duket se rikthen fort diskutimin për sistemin elektoral, për të cilën interes deri më tani ka treguar opozita parlamentare.